Folëm për taksën Rama, 240 lek për liter. Dhe si rezultat i kësaj, 65% e çmimit të çdo litri karburant që bleni, shkrin taksë për qeverinë. A është ky problemi vetëm me karburantin? Sigurisht jo. Sa për jush që ka një automjet, apo që përdori një automjet, apo që njohin dikë që përdor një automjet, nuk e din se cilësia e karburantit shqiptar është mizerabël. Mizerabël. Pse është mizerabël? Për skemën e vjetër të korrupsionit të naftës që del direkt nga puset e zonave tona naftëmbajtëse dhe shitet si naftë e përpunuar, që është një formë e kontrabandës brendshme, për përzirjen e naftës me substancat ndryshme, që po kështu shkatron automjetet, rrit koston e prodhimit dhe kostot e mirëmbajtjes për pronarët e automjeteve, që ofshin ta persona privat, qytetar, apo kompani që përdorin transportin, nga ato që përdorin një furgon tek ato që përdorin një flot kamionësh, dhe e treta, si që është bërë qartë dhe sot në mbledhjen nga e cila doli Edi Rama si pas burimeve të besushme, rezulton se 30% e karburantit në Shqipëri hynë kontrabandë. 30% hynë kontrabandë, dhe kjo ka qenë, sigurisht duke hyrë 30% kontrabandë humbë shteti, për të thënë shkurt, po në fakt humbi qytetarët, se shteti ato para duhet t'ja kthej qytetarëve, apo jo. Dhe kjo ka qenë një moment qetësie apo heshtje e madhe nga ana pjesëmarrësve në atë mbledhje, sepse të gjithë e dinë që është fakt. Pyetja është pse ndodh kjo? Si ka mundësi 1/3 karburantit të hyjë kontrabandë? Që mos paguaj as taksë, as aksizë, qindra milion euro që nuk përfundojnë në arkën e shtetit, nuk përkthehen në pensione apo rritje pensionesh, apo indeksim pensionesh, apo rritje pagash, apo ndihmë për spitalet, apo shkollat, apo diçka për fëmijët, për studentët, por zhduken. Ku shkojnë këto para? Pa diskutim, çdo shqiptar e di se ku shkojnë këto para, dhe në funksion të kësaj që po bëjmë sot, që është pjesë e detyrës tonë, po jo gjithë detyra jonë, po ju njoftoj se që prej ditës djeshme, Partia Demokratike ka nisur hartimin e një kallëzimi penal të cilin do ta depozitoj në SPAK me shpresën, urimin dhe lutjen që mos të përfundoj as tek dhoma e pluhurave, as tek salloni korrupsionit dhe as tek frigoriferi vonesave.